nyelvzmű szúrítunk, ha nagyon tem. Prostě je to jiné, teď je to mír. Sotka mám do osmi po ní video. Me Libra. Sečka, čuš, te. Ka me bo. Mbetet me šiku, den tom videom, ka nuk jo tregoj kësa kjera. Sečka ka me bo. Njekim videom. Para njerës, e vuna me libra bredhin e viti këti, pa kjo është bredhjem, për këtë vetë. Mëse mbarova bredhin, kjo në nënkupton që njerë fundi edhe kësaj videoje. Ju mos harroni me bo subscribe kanalin tem nështë nuk më kene, like video nësi ju ka pëlqy, follow në Instagram dhe në TikTok, e në shqip më prejtë, në ditët në vazhdim e video tjera. Tung tung!